Për herë të parë Shqipëria ka mundur të ekstradoj nga Abu Dhabi një shqiptar të shumë kërkuar nga drejtësia. Bëhet fjalë për 28-vjeçarin Bruno Çobo, i cili ka mbërritur në aeroportin e Rinasit mesditën e të mërkurës. Mësohet se Bruno Çobo është sjellë në Shqipëri nëpërmjet Interpol përmes deportimit, duke hapur një faqe të re bashkëpunimi mes Emirateve të Bashkuara dhe vendit tonë, për sa u përket personave të shumë kërkuar nga drejtësia dhe që dyshohet se fshihen në Emiratet e Bashkuara. ABC News mëson se 28-vjeçari ka bërë kërkesë për të kthyer me dëshirë dhe të mërkurën është bërë deportimi i tij në Shqipëri, pavarësisht se vendi ynë nuk e ka një marrëveshje ekstradimi me Emiratet e Bashkuara Arabe. Lidhur me këtë çështje, ministri i Brendshëm Tauland Balla sqaroi mënyrën se si u arrit marrëveshja deportimit të Bruno Çobos dhe paralajmëroi ekstradime të tjera. Po punojmë intensivisht në bashkëveprim me Ministrinë e Drejtësisë për të hapur këto shtigje të reja komunikimi me vende që nuk kemi marrëveshje. Por në fakt, instrumentat e vendosur në dispozicion nga Interpoli na bëjnë të mundur që edhe me vende sikurse Emiratet e Bashkuara, një vend mik, një vend partner i rëndësishëm, përdorim dhe metoda të tjera, ekstradim i thjeshtuar. Ekstradim i thjeshtuar ka të bëjë me një metodë që kanë në vetvete një komunikim mes Interpol Tiranës dhe Interpol Abu Dhabit. 28-vjeçari shqiptar akuzohet nga prokuroria e posaçme si pjesëtar i një grupi të strukturuar kriminal për 16 personash që kryenin mashtrime kompjuterike nëpërmjet një call centeri, grupi kriminal që Bruno Çobo drejtonte. Dyshohet se ka përfituar rreth 4.700.000 euro nga skemat e mashtrimit. Prokuroria e posaçme dyshon se Bruno Çobo ka kryer vepra penale të mashtrimit kompjuterik, grupi strukturuar kriminal dhe kryerje veprave penale nga organizata kriminale. Në fund të janarit të këtij viti, SPAK dërgoi për gjykim dosjen hetimore të Bruno Çobos dhe 16 personave të tjerë të cilët akuzohet se zhvatën 4.7 milion euro nga 1.200 shtetas italian që investuan në kriptovaluta. Hetimi ka nisur që në vitin 2020, ku një qytetar italian denoncoi se kishte humbur 700.000 euro, duke u mashtruar nga të ashtu quajtërit operator financiar.